Përshëndetje me zdo në djekës të kanalit Kuzhina Djale. Ti ne me mu danin si qdo herë. Sot do me pregadit një gulash tradicional. Shumë i shishëm, i shpejt, i thjesht. Këtu kam mishin, e kam cëptu do me thonë jakështu. Edhe karot. Mund dhe ne, masit kryet me i qit edhe domate. Këtu kam vaj. Një qepe kam gri. Mjell, dy lug. Që të mojnë ma trash, në mundën edhe në shmi qitë heq. Tash vaj është në zej. Kena me zvu ta shepen. O shumë e thjesht, unë këto nuk këtë rëgova. Shumë e zi se ta shë din gjithë me një dhe më një liter e gjys uj. Ja kështu. Edhe karotat i kom lanë në pjesë ma trash, o të më në gati sa copat e mishit ashtu se unë e preferoj ashtu. Për para e kanë bo shumë. Edhe vazhdojmë ja edhim një lug të qajt, krep. Nuk e edhim ma shumë sepse edhe mishit pak i kom edhe krep. Kena me edhe dhe viget ma shumë se e bon ma të shisha. Edhe pse sa vigeta shumë pak po përdoret në kuzhina, po unë e preferoj shumë. Edhe tash vazhdojmë, hedhim dy lugë mjell. Kështu. Edhe i fërgojmë edhe pak, tash me mjell, derisa skuqet edhe pak mjelli. Kjo bëhet si në lojt pasullit që e bojmë, ashtu, s'ashtë diçka. Unë e kom qitë para një vite e gjysë, dikon me me thonë. Po më bën telefoni. Para një vite e diçka, do të qashtu e kom qitë në fillim recetën. Po thash apet, pëse jo t'ja u tregoj. Ta me dhe pak. Edhe tash, vazhdojmë. E hedhim një dy lugë. Gjus me lugë e biber. Edhe dy lugë biber të koqë. Zonë që është baza, apo ta quaj është kryesorja. Se dhe një, do më thonë, gulash e din gjithë, se është i koq. Pash nuk e lojnë, ma kemë nalë zjarë. Nuk e lojnë, ma sepse djegët, shumë shpejt djegët, biberi koq. Tash vazhdojmë edhe e hedhim në mishin që ato zi edhe në ujë. Qyrum apo na del i mira jo.
Qipën mundën i me grije dhe majën nëse dëshirani mos me udok në gulash, po unë e preferoj gjithmonë mi po senet edhe mi hongër, mi shiju, jo vetëm me shiju pa e po dhe pak. Si për shemull hudrën e këtu. Edhe tash, e lojmë me uzi për dikun për një 20 minuta deri në 30 nga dal dal. E mbulojmë. Edhe që tash ka përfundu. Ja. Shumë e preferoj gulashin që e bëjon është fjala. Ja. Këtu kam pire, apo të gashme i kom bo, për atë arsye nuk i kam tregu. Ja, është të dim gjithë që shbohen. Po tash, ne vazhdojmë. Edhe që tash ka përfundu. Ky ishte një gulash e po të dhe vetë shumë i thjesht, po thash dikush që është i ri tash nuk e ka po. Edhe thash të bëj edhe një herë pse jo. Faleminderit shumë, mos harroni me bë subscribe Kuzhina e Djalit për më shumë receta. Faleminderit shumë.